Përdorimi të ujit të pijshëm për ujitje ja pon sherrin plot qytetarë në Prishtinë e rrethin. Shumë lagje të kryeqytetit e vende të tjera po përballen me mungesë të ujit gjatë tërë natës, pothuajse që prej fillimit të sezonit të verës. Krejt kjo shkak i shpenzimit enorm të ujit që zbrazi rezervuaret, njoftuan nga kompania rajonale ujësjellësit Prishtina. Problemet më të mëdha kanë qenë në rrugën B, rruga Ndue Përleshi, një pjesë e lagjes Matini. Kam pas mungesë, por kjo ka qenë për shkak të shpenzimit enorm të ujit pijshëm që është bërë nga ana e qytetarëve. Vetëm gjatë muajve të verës janë evidentuar qindra raste të keqpërdorimit të ujit, përfshirë edhe lidhjet ilegale jashtë ujmatësit. Gjitha këto raste, rreth 300 e disa raste që i kemi zënë duke ujitur përmes lidhjeve ilegale jashtë ujmatësit, përveç që i kemi shkyq nga sistemi i ujësjellësit, lëndët e tyre janë dërguar javën e kaluar edhe në gjykata kompetente. Me probleme të njëjta janë edhe shumë lagje të Mitrovicës me region. Pa dhënë shifra nga kompania rajonale ujësjellësit Mitrovica, thanë se gjatë tërë verës vazhdimisht kanë bërë kontrolle dhe kanë gjobitur qindra qytetarë që janë zënë duke keqpërdorur ujin. Për cilë faqen të nëzyrtare, sa dënimet kena bo gjatë komplet periudhës, sidomos periudhës madhe të verës, xhegut, besoj që tash më kjo veçka për kontroll. Si të qoftë probleme me furnizim me ujë pritet të evitohet tash me uljen e temperaturave, kur shpenzimi bie me që uji nuk përdoret më për ujitje.